Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Legjislacioni islam ose shariati që është ligj i shenjtë që Zoti Xhelel Xhelaluhu ka zbritur për njerëzimin, nuk ka lënë gjë pa sistemuar dhe pa rregulluar në jetën e njeriut. Qoftë kjo jetë në jetën e tij publike, qoftë në kjo në jetën e tij private. Pra, legjislacioni islam i ka sistemuar, i ka organizuar dhe i ka rregulluar çështjet e njerëzve. Dhe për këtë arsye është konsiderohet nga ligjet hynore që Zoti Xhelel Xhelaluhu zbriti si ullëzim, orientim dhe ndriçim për njerëzimin. Për këtë arsye, një nga gjërat që islami na ka rregulluar dhe sistemuar dhe na ka orientuar është t'japim hakun ose t'japim të drejtën rrugës. Që kuptojmë me këtë fjalë? Do të kuptojmë se rruga është një pronë publike, ku realisht është e gjithëve, dhe një mjet ku njerëzit kryejnë hallet dhe nevojat e tyre nëpërmjet kësaj rruge. Ku Islami e ka orientuar njeriu që të jetë i kujdesshëm sa i përket rrugës dhe për këtë arsye na ka orientuar ka sjellje, moralin, se si duhet të reagojë njeriu kur ai është në këtë rrugtim, ose në këtë proces që quhet hecja e ti në rrugë. Atëherë për këtë arsye, zbritën këto regullat dhe zbritën këto format dhe mënyrat që t'ja regulloj dhe t'ja sistemoj jetën besimtarit në rrugë. Rruga nuk është prona askujt dhe askush nuk ka drejt bëj si çdo ai vetë. Për këtë arsye, Islami na ka sistemuar dhe na ka rregulluar këtë. Prandaj vjen mi hadith profetit Alayhi Salatu Wassalam, i cili na tregon neve për çështjen e rrugës, thot i dërguari Allahut, më shfaqen thot veprat e mira të umetit tim. Thot dhe pash dhe nga e çuditshmja ishte se pash nga veprat e mira që lavdërohet njeriu dhe që do të jetë prej banorëve të xhenetit është heqja e pengesës nga rruga e njerëzve. Pra ajo heqja e saj pengesës, ku njerëzit hecin lirshëm, pra mos jenë të sikletshëm dhe mos kenë probleme gjatë hecës tyre, është heqja e kësaj pengesës. Mi hadith tjetër thot profeti Alayhi Salatu Wassalam, thot një person hyrin xhenet vetëm se hoqi një pengesë nga rruga. Kurse në një hadith tjetër thot profeti Alayhi Salatu Wassalam, e pash një person thot ku isha në xhenet, që ai ishte prej banorëve të xhenetit për këtë vepër. Kush ishte kjo vepër se hoqi një pengesë nga rruga e njerëzve? Pra u aleçoi njerëzve jetën që ata të hecin të lirshëm në këtë rrugë. Prandaj rregullimi i sjelljes në ecurin ose në rrugë është një element i domosdoshëm që Islami neve na ka orientuar. Që do thotë se njeriu duhet të jetë i kujdesshëm në rrugë. Pra, këto hadithe, të cilët na tregojnë se çfarë vlere ka kur ti ja lehtëson jetën njerëzve dhe nuk ja vështirëson atyre ecurin ose jetën ose ecjen e tyre gjatë rrugës, imagjinoje se çfarë dënimi do të ketë ai person i cili është pengesë dhe është një nga shkaqet e vështirësisë së këtyre njerëzve kur ata hecin në rrugë. Qoftë duke i terrorizu, qoftë duke i friksu, qoftë duke i shqetësu me mjetet e tyre. Se sot nuk është çështja se njerëzit hecin sot në kamp. Sot njerëzit që Allahu Xhelel Xhelaluhu i ka begatuar njerëzit me mjete. Dhe këto mjete patjetër duhet që njeriu të jetë i kujdesshëm që mos terrorizoj, mos të friksoj dhe as mos të dëmtoj askënd në këtë rrugë. Prandaj thot profeti Alayhi Salatu Wassalam i hadith, kush i shqetëson muslimanët në rrugën e tyre, thot atë për të bie mallkimi i gjithë njerëzve. Pra që do thot, imagjinoje ti je i qetë në rrugën tënde, të vijë dikush të bëjë një veprim që të frikson, të terrorizon. Patjetër natyrshmëria e njeriu thot vraf Zoti. Ose më një herë njeriu reagon duke mallkuar atë, po në momentin që njerëzit e mallkojnë, mallkimi i njerëzve mbi këtë njeri bie. Po pse bie? Se ky është shkaktar që njerëzit i shqetësoj, i friksoj dhe ja vështirësoj jetën atyre. Është një rregull fetar në fen ton ku profeti Alayhi Salatu Wassalam thot la darar wala dirar. Nuk lejohet që ne të bëjmë dëm dikujt, pas nuk lejohet që ne ose duhet ta pengojmë që dikush të bëjë dëm. Pra nuk bëjmë dëm ne, pas nuk lejojmë që dikush të bëjë dëm. Pra kështu funksionon feja. Ti vetë si individ nuk lejohet të bësh dëm dikujt. Po gjithashtu duhet të reagosh që dikush të bëjë dëm, pra ta pengosh dëmin e këtij personit. Mi hadith tjetër thot profeti Alayhi Salatu Wassalam, ai person i cili
i dëmton besimtarët, Allahu do ta dëmtojë atë. Dhe ai njeri i cili ua vështirëson njerëzve, pra besimtarve, Allahu do t'ja vështirësoj jetën e ti në këtë botën botën e përtejme. Prandaj vëllezër, ne sot ndodhemi në një situatë ku elhamdulillah Zoti na ka begatuar me këto mjete, që mjetet realisht janë begati për Zotin. Po kjo begati nuk do të shndrohet në një mallkim. Kjo begati nuk do të shndrohet në një dënim për njeriu. Pra këto mjete që Zoti Xhelaluhu na i ka treguar dhe ne ka dhënë, janë mjete ku njeriu duhet praktikoj besimin e tij se si ai duhet i menaxhoj dhe duhet heci. Pra që do thot, me këto mjete ai nuk duhet jetë i kujdesshëm duke mos i dëmtuar njerëzit në rrugë. Dhe dëmtimi tek njerëzit sikurse e përmendin dietarët është ose tejkalimi i shpejtësisë maksimale, ku nëpërmjet këtij tejkalimi ai frikson, terrorizon njerëzit në rrugë, ose tejkalimi i semaforeve duke i shkelur ato në mënyrë të padrejtë, ose mos respektimi i rregullorës së qarkullimit. Pra, mos respektimi i këtyre rregullave që këto rregullat janë vendosur për ruajtjen dhe mbrojtjen e jetëve të njerëzve, që nuk bi absolutisht ndesh me besimin, që përkundrazi, në besimin ton është obligim fetar që këto të praktikohen me qëllim që mos dëmtohet dhe mos të vritet askush. Ne po shohim sot, edhe pse nuk po tregohet plotësisht siç është, po ne po kemi këto aksidente që po ndodhin, pra po ka një bilanc viktimash si luftë ose më keq se luftë. Pra gati për ditë kemi 4, 5 deri në 6 ose 3 për ditë ngjojmë të vdekurit për shkak të aksidenteve. Lere më të plagosurit, paralizuarit apo ata të cilët kanë pasojat mbrapa për shkak të këtyre aksidenteve. E gjithë kjo është për shkak se ata nuk respektojnë e para besimin e tyre, sepse nëse ne do të zbatojmë rregullat e besimit ton, se si na orienton Islami kur jemi ne në rrugë, nuk do të kemi këto probleme. Se qëllimi i Islamit është të krijojë një shoqëri sa më paqësore, sa më të përkryer dhe me vlerat më të larta njerëzore. Shoqëria islame është shoqëri e cila Zoti dëshiron që të rivalizojë dhe të dominojë mbi shoqëritë e tjera për shkak të vlerave hyjnore që ka kjo shoqëri dhe që duhet i praktikojë. Në momentin që ne nuk i praktikojmë, patjetër do të kemi këto probleme dhe këto vështirësi. Prandaj thonë dietarët, nga shkaqet e këtyre problemeve që vijnë është besimi i dobët që ka besimtari duke mos respektuar rradh par fede ti, kur ai i drejton këto mjete, sepse besimi i dobët e bën njeriu që të bi viktim qoftë e opinionit, bi viktim e shejtanit, i cila i nxiton duke shkelur rregulloren, duke shkelur semaforët, duke e tejkaluar shpejtësinë dhe më pas nuk i dije se si marrin përfundimet mbrapa. E dyta nga shkaqet që përmendin dietarët është se dhënia ose tek prindi në këtë rast, prindit u japin lejen fëmijëve të tyre pa mbush moshën e pjekurisë ose të aftësisë për drejtuar mjetet, duke menduar se ne po i bëjmë qefit ose po i kënaqim fëmijët tonë me këtë lloj mjeti, ku ai me këtë mjet hecën në një vend publik ku ai është fëmijë dhe nuk e kupton dot, dhe ai me atë mjet mund të vrasi dhe mund të presi, ku realisht në këtë rast nuk kemi vetëm fëmijë që e bëri këtë veprim, po kemi edhe prindin që u përfshi dhe u bë kriminal në këtë rast. Pra, një njeri i cili i shkel rregullore nuk mund të quhet njeri pa dashje. Kur realisht në këtë mjet ku ti e drejton dhe ky mjet ka një rregullore që duhet i përmbash, dhe përndryshe nëse nuk i përmbash, atëherë ti je vrasës si çdo vrasës tjetër që nëpërmjet këtij mjeti vret Zoti na ruajt njerëz. Thonë dietarët gjithashtu, nga shkaqet e kësaj është edhe ata ose ai institucion shtetëror i cili toleron duke u dhënë patentën ose atë lejen e drejtimit të mjeteve njerëzve të jo të aftë. Për shkak të korrupsionit, për shkak të diçkaje, për shkak të një të afërmit ose një të shokut, meqë është ky nuk e meriton, po meqë kam këto ndërmjetësime po toleroj. Jo, se toleranca jote nesër ti do të jesh pjesë e pa diskutueshme para Zotit nëse ai njëri vret me makinën e tij, me mjetin e tij, ti je pjesë e këtij gjenafi dhe nuk mund t'i shmangësh kurrë. Nuk mund t'i japësh drejtim ose t'i japësh licencë të drejtoj dikush diçka, kur ai nuk është i aftë, sepse në këtë rast ti bësh pjesë e kësaj të keqes. E lusim Zotin e lartë madhëruar që të na ruaj nga këto gjërat dhe lusim Zotin e lartë madhëruar që të ruaj këtë popull nga këto fatkeqësitë që ndodhin për ditë,
dhe lusim Zotin Xhelel Xhelalu që t'i japi mend këtyre njerëzve të jenë kujdesshëm ndaj këtyre mjeteve të cilët drejtojnë. Kjo çështja e shkaqeve nuk po përmend çështjen e dehjes, se kjo nuk ka të bëjë me karakterin dhe me besimin e një muslimanit. Se një musliman i cili s'ka logjik nuk mund drejtojë mjetin e tij, por nuk duhet drejtojë asgjë, sepse është njëri i pa aft. Është njëri i cili është ngrit, ne themi, nuk shkruan lapsi më për kë. Ky njeri i cili nuk ka mend, nuk mund të martohet dot. Ky njeri i cili nuk ka mend, nuk mund drejtojë asgjë. Ky i cili nuk ka mend, nuk mund i bindë obligimet fetare. Nuk po flas për këtë aspekt. Ne po flasim për aspektin e besimtarit të ndershëm, i cili nxitohet, duhet të jetë i kujdesshëm ndaj këtyre gjërave. Gjithashtu, Islami na ka treguar se besimtari i vërtet është ai që ditë të reagojë në rrugë formën dhe sjelljen e tij. Pra ne Zoti e përmend Kur'an për ata besimtarët të cilët tregojnë kulturën, edukatën, moralin e tyre kur janë rrugë. Thot Zoti Xheli Xhelaluhu, robërit e të gjithë mëshirshmit, pra të Rahmanit, janë ata që hecin thjesht nëpër tokë. Pra nuk janë arrogantë mendimdhëj, po janë të thjesht kur hecin tokë. Dhe thot kur të paditurit i sulmojnë me fjalë, ata përgjigjen paq. Pra ata nuk reagojnë keq si ata, pa ata dinë formën dhe kulturën e tyre. Gjithashtu Zoti thot për këta njerëz, thot mos i trajtoni njerëzit me nënçmim. Thot, dhe mos ecë në tokë me mendje mallësi, se Allahu nuk i do mendje mëdhenjt e mburacak. Ecë me kujdes e i përmbajtur, dhe fol me zë të ulët se zëri më i vrasht është zëri i gomarit. Këto janë rregullat dhe mënyrat ose edukata që ka besimtari në rrugë. Pra, ai nuk i sheh, nuk i nënçmon njerëzit, po gjithashtu ai është i kujdesshëm ndaj tyre dhe nuk sillet mendje madh, po gjithashtu dhe kur flet me ta është i kujdesshëm në të folurit e tyre. Prandaj dhe po të shohim në hadithin e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam kur ishte në kohën e haxhit. Aty ishte publiku madh, njerëz shumë dhe njerëzit kur profeti Ali sallallahu alaihi wasallam lëvizte, ata më njëherë nxitonin pas profetit. Dhe profeti gjithmonë thoshte sekine, sekine, mbani qetësin, runi qetësin dhe kujdes, sepse ne jemi në rrugë dhe rruga në momentin që ti nuk ke kujdes bësh shkak për aksident që dikush mund të vritet. Gjithashtu na tregon profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një hadith të tij kur thotë Allahu Xhelel Xhelalu e do butësin, sepse në çdo çështje që është butësia, vetëm se e zbukuron atë çështje. Prandaj besimtari duhet të jetë i kujdesshëm në rrugë, sidomos kur i ka këto mjete, duhet të respektojë këto rregullat, sepse këto rregullat nuk janë rregulla për të ruajtur jetën e njerëzve. Nëse ti Zoti na ruajt i shkel këto rregullat dhe je i papërgjeshëm dhe bëhesh shkaktar për friksimin e njerëzve, apo për terrorin e njerëzve, apo për të dëmtuar njerëzit, ose pasurinë e tyre, ose jetën e tyre, patjetër se Zoti na ruajt ke zemrimin e Zotit, mallkimin e njerëzve, po gjithashtu je për njerëzve, Zoti na ruajt që në moment të prek dhe të kap dënimi i Zotit. Dhe i herë lusim Allahun e lartë madhëruar që të na ruaj dhe lusim Zotin që këtë fe të na bëjë qartë që ne të jemi prej atyre praktikuesve të mirë të këtij besimit. Dhe lusim Zotin Xhelel Xhelalu që të i falë gjënat tona. Dhe lusim Allahun siç na bashkoi në këtë vend, na bashkoi në xhenetin e tij Firdaus.